Tărțile shpërndarja gjeografike e pacientëve të shëruar sipas qyteteve. Shpërndarja e gjeografike të shëruarve reflekton pak a shumë edhe prekjen, pra rastet e konfirmuara që janë të shpëndara në rrethet e ndryshme të vendit tonë, dhe duke qenë se edhe numri më i madh i rasteve të konfirmuara pozitive është në Tiranë, është e pritshme dhe është e evidentuar që pjesa më e madhe e të shëruarve janë në Tiranë. Ndërkohë, Tirana pasohet nga disa rrethe të tjera që kanë një numër më të madh të shëruarve, duke filluar nga Fieri, Korça, Durrësi dhe Lezhë. Ndërkohë, raste sporadike të shëruarve vijnë në re edhe në rrethe të tjera të vendit tonë. Sa mjek dhe infermerë të prekur nga COVID janë të shëruar në spitalin? Aktualisht në spitalin infektiv COVID-1, pra kemi të shtruar gjithsej 2 personel shëndetësor. Sa është numri efektiv të policisë të prekur me COVID-19? Deri më tani, nga fillimi i epidemisë dhe deri më tani, mund të themi që numri efektivve të policisë që janë të konfirmuar si raste pozitive me COVID-19 është 8.